Vërtet thua që Meta ka qenë afër Berishës historikisht, ka deklaruar e kam pikë të dobë doktorin që se kujton. Pa tashi duhen para dhe ana tjetër. 2007-ën mandatin e tre sekretar bashkie, Edi Rama e morin koalicion me Metën, pa mashin se pas taj u prishën. Kemi atë bashkëqeverisin me Berishën në 2009-2013, por në 2013-ën Partia Socialiste mori 66 mandate, pa Metën zbëndë të qeveri. Jemi dakord. I dha presidentit, kush ja dha, se dha Berisha, Edi Rama ja dha kryetar parlamentit dhe pastaj president. Dakord jemi? Pra, shikojnë edhe këto tjera tani? Pa tjetër. Atjere, të vim tani tek momenti. Po flasim për Ramën, që është... Por, e vërteta është jemi... Berisha bashkë. Po pra, prit pra tani, unë po them, ka qenë loja e metës si politikës. E vërteta është që gjatë periudës... Më falë, gjatë periudës... Gjatë periudës, nga pomarë, nga 2009, edhe derim sot, Meta dhe Berisha kanë pasur marrëdhënie shumë të mira me njëri tjetrin gjithkohës, dhe Meta e ka shprehur në mënyrë vazhdueshme simpatinë e tij për Berishën. Ka pas vetëm një moment kur janë prishur dhe aty ka qenë që i dhanë sinjale njëri tjetrit, momenti kur diskutojnë parlament afera e Çezit në Mosgaboj. Ka qenë momenti kur patën replika dhe pastaj përsëri situata fuqizuar dhe ata kanë qenë me njëri tjetrin. Kjo është e vërteta. Ajo ka qenë pas 2013. Pas 2013-s pra, kur ishte kryetar parlamenti. O, Alban, shikoj tani. Ndodhi që Basha, duke bërë edhe disa veprime, ndëshprime sipër, i kam quajtur disa herë, që pas betejës me Sali Berishën, me eksponent Partisë Demokratike, me bazën e Partisë Demokratike, hapi edhe betejë me Metën, që nuk duhet i hapte gjithë të betejë, por nuk është kjo tryezë për të debatuar këtë. Dhe problemi është i tillë, Berisha tani ka foltoren, dhe si qëllim ka riorganizimin e restrukturimin e Partisë Demokratike, shpëtimin e bazës Partisë Demokratike dhe opozitës. Duke shpëtu bazën e Partisë Demokratike nga shpërbërja, se rrezikoi. Dhe kësaj, nuk e ka mendjen tani tek asnjë Meta askush. Dhe Berisha ka, kur vendos një veprim, një merr një aksion politik, i shkon deri në fund, të mbaroj kjo, pastaj politika llogari. Ka marrveshje, ka aleanca, ka gjitha. Një gjë duhet thënë. Nuk e di se sa interesuar është zoti Rama për shkarkimin e zotit Meta nga gjykata kushtetuese tani shpejt. Sepse më mirë me një Berish përballë që do marrë nesër Partinë Demokratike sa edhe me një Berish bashkë me Metën. Dakor? Domethënë, pra shkarkimi thua ti e çon automatikisht aty. Po, pra, në foltore dhe zoti po, s'mund ta qejë se kush po e shkarkon. Kush po shkarkon gjykata kushtetuese me kërkesë sa majorance. Pra, zoti Meta dhe ka mundësi nesër të marrë dhe të riorganizojë dhe të ringrejë dhe herë edhe ai në shembull i Berishës për Lëvizjen Socialiste për Integrim, pra ai do ta shtyj sa më shumë në kohë interesuar politikisht. Ai e paralajmëroi që do të rikthehen politik. Po lëre mua pastaj ishte i ngjashëm edhe në intervistë kur tha që 25 prilli më ktheu mbrapsht sepse planet e mia ishin të tjera. Okej, okej. Por mbani mend besoj që ka deklaruar në një gjë tjetër që nëse Edi Rama fiton mandatin e tretë, atëherë unë do të marr drejtimin e opozitës. Ja dorëshet dhe do të marr drejtimin e opozitës. Është problemi është që zoti Rama është interesuar ta shtyjë sa më shumë në kohë. Sa më shumë ta shtyjë aq më dobët mund ta gjejë Meta LSI-n, as më degradon mund ta gjejë LSI-n. Politikanëve të bazën. Prandaj po them që është luhen këto gjëra. Jo tani. Pse Basha, pse Basha hapi luftë me Metën? Si? Pse hapi luftën me Metën? Po filloi tre këndë që i Bermudës. Po pra, po pse? Deshta kalonte, deshta kalonte, kjo e hapi lojën, tre këndë që deshti bënte bash. Pse ka bër? Pra. Se ka kalkuluar. Tani është çështja e kartë morale. Për çfarë? Çështja është për çfarë kartë morale? Për çfarë? Po që po se një sekond. Meta dhe LSI-a janë simboli korrupsion. Çështja pastaj këtu që ka një marrëdhënie me Shtetet Bashkuara, e cila goditi zotin Berisha dhe pritet të godas nesër zotin Meta. Dhe asgjë nga majoranca nuk besoj se kjo është mirë. Kjo është Shtetet Bashkuara sepse do ishte një gabim historik i madh në raport me marrëdhëniet me Shqipërinë.